Përshëndetje. Jam Anteo Qyra, 18 vjeç, përfaqësues I skuadrës Ultimate Frisbee Tirana. Sot ju njohim me sportin me korrektësinë më të lartë në botë dhe me një ndër lojtarët e skuadrës së parë të këtij sporti në Shqipëri, Mateon. Arsyet pse loja Ultimate Frisbee konsiderohet e tillë, do të na shpalos kampionin dal nga dal gjatë prezantimit me të. Por çfarë mund t'ju themi në hyrje është se aq I drejtë është ky sport. Sa për të siguruar rregullsi në lojë, nuk është e nevojshme prania e asnjë një arbitri, pasi çdo lojtar është një arbitër I vetes. Ajo që e bashkon me të gjithë sportet e tjera është padyshim sfida e kampionëve të tij drejt suksesit, duke kaluar përmes sakrificës, pasionit dhe sigurisht talentit. Talenti për mua do të përkufizojë se diçka të lindur tek një person, por që zbulohet me kalimin e kohës dhe me kryerjen e sa më shumë aktiviteteve të ndryshme, të cilat që në fëmijë, në prindërit do të fokusohen shumë tek fëmijët e vet, tek aktivitetet sportive, tek po themi aktivitetet muzikore, artistike. Do thosha që është fat mund të zbulosh talentin tënd, pasi mbas ti ke zbuluar talentin tënd, ti mund të evoluosh bashkë me të talentin tënd dhe të vazhdosh drejt asaj rruge, sepse kur diçka ti e bën me shef e bën edhe më mirë. Ka disa karakteristika të veçanta që ndihmojnë një lojtar në një sport të caktuar. Cilat janë cilësitë që e bëjnë më të mirë një lojtar në frisbee? Do thosha që duhet të jetë një person me fizik të fortë, do të ketë reflekse shumë të mira. Me çfarë do ta krahasoja një lojtar të frisbee-t është njësoj me një portier. Njësoj me një portier në futboll, sepse duhet të ketë reflekset e një portieri në momentin e kapjes së topit, gjithashtu në momentin e kapjes së frisbee-t. Duhet të ketë shkatësinë dhe mënyrën se si një portier luan. Kjo më ka favorizuar mua pas më përpara kur kam qenë më I vogël. Isha pjesë e ekipit të futbollit në qytetin Librazhit ku unë jam rritur dhe luaja pothuajse gjatë verës, pasi mamaja nuk ka qenë shumë dakord që unë të isha pjesë e këtyre aktiviteteve sportive dhe do thotë që kam ka favorizuar e takoni shumë në faktin se kam zhvilluar ato reflekse dhe kam zhvilluar ato aftësitë mia sportive që unë mund të jem një lojtar më I mirë dhe të rritem më shumë profesionalisht. Për sa I takon futbollit, mund të themi se mamaja e Mateos ka shënuar një gol në portën e tij, duke fituar ndeshjen dhe duke kthyer atë tashmë në një ish portier. Kur I thash që e lash futbollin, më thënë mami ishte shumë e gëzuar. Ishte e lumtur. nuk e kisha parë ndonjëherë as lumtur, pasi fokusi I saj ishte shkolla, fokusi I saj ishin librat, donte që djali I saj, domethënë, të shkëlqente në shkollë. Dhe shpresoj që ta kemi bërë krenare për momentin mamin për të gjitha dëshirat dhe qëllimet që ajo kam pasur. Dhe do t'i kërkoj falje mamit për sa herë që mërzitesha dhe irritohesha në momentin që ajo nuk më lejonte që të bëja ato çfarë unë dëshiroja. Por një sportist I vërtet me shpirtin e garës nuk dorëzohet kurrë. Dhe ja ku Mateo rikthehet në shtëpi kësaj radhe si sportist I frisbit, duke e bërë maman e tij të dorëzohet përpara pasionit të së birit për sportet. Në ndryshimin e viteve, në ndryshimin e kalimin e kohës dhe mami më ka filluar që okay, më ka lënë pak më të lirë në zgjedhjet e mia dhe e shoh një gjë shumë të favorshme këtë për mua, pasi më ka ndihmuar që unë domethënë të jem më I lirshëm në veprimet që bëj, në vendimarrjet që marr, edhe nëse mund ta kem gabim diçka, prapë mësoj nga gabimet e mia dhe do thosha që kjo është një metodë shumë e mirë e që unë të jem më i shkatët dhe më I zgjuar në vendimarrjet që unë marr, që nesër nëse gaboj, gabova vetë dhe mësoj nga gabimet e mia. Për sa I përket frisbee, domethënë mami momentin që ja prezantova ishte, "Okay, nëse ti do të shkosh të luash, shko, luaj, unë jam shumë dakord me këtë, por ka gjithmonë një por, mos nuk duhet lesh mbas dorë shkollën." Kështu që ja kam premtuar që nuk do e lë kurrë mbas dorë shkollën, çfarë do lloj aktiviteti që unë bëj. Ultimate Frisbee është një disiplinë sportive jo shumë e përhapur dhe pak e njohur në vendin tonë, por vetë Mateo, a e njita atë më parë dhe si e ka zbuluar? Para se të filloja të luaja, jo, nuk isha parë në njerë, nuk e dija fare. Në zbulimi rastësisht ishte ajo që e bëri më të bukur këtë lojë edhe për mua. Pasi kur e mendoja më përpara, thjesht e thoja një lojë, domethënë që është për fëmijë ose lojë që të themi drejtën ato lojë që luhen me qen kur ja hedh atë diskun dhe shkon e kap dhe ta sjell mbrapa. Kështu e mendoja si lojë, por në momentin që kam vajtur aty, të gjitha mendimet e mia ndryshuan. Më është kërkuar shumë herë që shkoj, hajde, provoje, do jetë fun, do jetë shumë gallat, do jetë thosha, ndoshta një herë tjetër, nuk kam kohë, përpiqesha të shmangesha, por që kur vajta e provova, pastaj kur nuk mundesha të shmangesha do të më, arrita të kuptoja që pas kam bërë gabim që e kam shmangur dhe aq shumë sa e kisha shmangur. Thonë se oreksi vjen duke ngrënë,
po cila është mënyra më e mirë për të ushqyer pasionin. Kujt i është falendërues sot? Mateo që e nisi në rrugën e frisbit. Mbasi fillova të luaj, televizori im qëndron pothuajse pjesën më të madhe të kohës tek ndeshje, duke parë nga 2 orë edhe më shumë ndeshje për frisbi. Të gjithë, domethënë, pjesëtarëve të ekipit më kanë ndihmuar, gjithashtu edhe disa miq të mi, domethënë që më shtyn që të vija ke frisbi. Domethënë, po them vetëm një di vërtet për faleminderit faktin që më shtyn, gjithashtu edhe mikpritja e pjesëtarëve të tjerë të ekipit, domethënë ja di vërtet faleminderit sepse ishin momentin që kam vajtur, domethënë jam ndier si pjesë e familjes të frisbit, domethënë që ditën e parë që kam qenë aty me ta. Është momenti tani të zbulojmë pse Ultimate Frisbee është sporti më i veçantë, me ndjenjën më të lartë të drejtësisë dhe korrektesës mes lojtarëve dhe cilat janë rregullat bazë të kësaj gare. Tash kjo lojë e frisbit më hanë në varësi të fushave ku ne luajmë, konsiston në rastin konkret, konsiston në një lojë 4-4 persona. Kemi dy skuadra, skuadra sulmuese dhe skuadra mbrojtëse. Skuadra sulmuese ka frisbin në dorë dhe qëllimi i skuadrës sulmuese është ta marrë frisbin duke bërë pasa me njëri tjetri me lojtarët, ta çojnë tek fusha, tek një vi e caktuar, do të thonë që në këtë rast ne përdorim vijën e portierit. Dhe atëherë nëse bëhet një pas midis lojtarëve të ekipit dhe njëri lojtar ndodhet në vijën e portierit, që shënohet pika. Por nëse skuadra mbrojtëse arrin ta mbrojë frisbin dhe ta hedh në tokë, atëherë skuadra që ishte skuadra mbrojtëse kthehet në skuadër sulmuese dhe skuadra sulmuese do kthehet në skuadër mbrojtëse. Qëllimi është sigurisht i njëjti, të bësh pikën dhe të fitosh. Loja Ultimate Frisbee ka ndahet në dy pjesë, secila pjesë më han variojnë në gjithsej loja shkon deri në 100 minuta. Dhe në bazë të pikëve më pas më që janë bërë, kush ekip fiton, më del çfarëllet kampion në fund. Edhe pse një sport i dekadave të fundit, Ultimate Frisbee përqafohet dita ditës gjithnjë e më shumë. Po çfarë e bën këtë disiplinë kaq unike? Në 2012-ën kishte deri në 5.1 milion lojtarë vetëm në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Ky është një kryqëzim i disa disiplinave, disa sporteve të ndryshme, siç mund të themi është basketbolli, është futbolli amerikan, është futbolli normal, domethënë, gjithashtu mund thosh edhe ping-pongut, për shkak se është një sport që kërkon shumë reflekse dhe ping-pongu është një sport i tillë që duhet të kesh reflekse vërtet të zhvilluara që ti të jesh i aftë për të luajtur këtë sport. Do thosha që është një lojë shumë fair, do të thotë një lojë shumë e drejtë. Loja luhet pa arbitër. Është diçka ndryshe nga sportet që sportet tjera nuk e kanë, pasi njerëzit domethënë që i luajnë këtë lojë janë shumë fair, janë shumë të drejtë me njëri tjetrin dhe përpiqen që në momentin që ata bëjnë diçka gabim, nëse unë prek me dorë një person tjetër, atëherë ai person tjetër ka të drejtë që të ngrejë dorën dhe të thrasë një faull dhe gjithë ekipi domethënë dhe bëhet një faull. Në gjithashtu rregull tjetër është në momentin që një person ka frisbin në dorë, ka të drejtë më 10 sekonda për të mbajtur frisbin në dorë. Në momentin që 10 sekondë që ka përfunduar dhe lojtari e ka frisbin në dorë akoma, atëherë frisbi i kalon ekipit kundërshtar. Faktikisht si lojë nuk ka role të ndara. Ekipi sulmues sulmon dhe ekipi mbrojtës mbron. Janë role ekipi, nuk janë role personale. Çdo lojtar është arbitër për veten e vet dhe arbitër për ekipin e vet. Por gjithashtu dhe kapiteni luan rolin kryesor, domethënë që drejton ekipin e vet, domethënë që të bëjnë ato që është e drejtë. Kapiteni zakonisht zgjidhet domethënë nga vet pjesëtarët e një ekipi, zgjidhin pak a shumë lojtarin që është më me experience. Vlen për të përmendur fakti që është një sport që nuk njeh gjini. Për arsyen sepse është një sport që është i drejtë, është një sport që secili domethënë e di vet ato kufijt e vetes vet, domethënë se sa fort do luaj, se me sa presion dhe me sa vrull do luaj. Në momentin që ka dhe femra domethënë në këtë rast, do të themi që kalon dhe nga ana delikate, por jo aq shumë, pasi mund të them të drejtën domethënë janë dhe femrat ato që marrin më seriozisht këtë sport se sa meshkujt. Një sportist i frisbit fizikisht duhet të jetë, domethënë duhet të anoj pak nga i gjati dhe pak domethënë dhe pak mesatar. Ka ndodhur që kam luajtur edhe kundra më të gjatë të skuadrës, përparësi mund të ketë gjatësinë, për shkak se në momentin që ti hidhet frisbi, ka mund ta kesh shumë kollaj për ta kapur, ndërsa unë nuk e kam shumë kollaj për ta kapur në ato momente, përpiqem, sigurisht, ndoshta ndonjëherë dalë fitimtar, po themi te ky duel.
Fizika luan një rol shumë të rëndësishëm në këtë lloj sporti, pasi ligjet e gravitetit, kjo pjesa e lëvizjes së frisbee duhet të ditur se ku lëviz frisbee. Ti mund të jesh duke parë frisbee që po lëviz drejt, por në një moment ai merr një rrjedh tjetër dhe kthehet përmbrapa. Si lojtar frisbee, kjo është një lloj specialiteti, një lloj aftësie që kërkohet që ti të dish se ku do bjerë frisbee. Frisbee ka një mbajtje të tillë, domethënë, kishti madhe frisbee, qëndron sipër frisbee për t'i dhënë një mbështetje dhe kishtërinjt e tjerë e mbështjellin frisbee, e mbërthejnë dhe në momentin që ti e hedh, thjesht lëshon një forcë kraho. Ka disa hedhjesh kjo, hedhja kështu është hedhja që quhet hammer, domethënë është to dy gishtat që ndrojnë mbrapa frisbee edhe gishti madh përsërisht për mbështetje. Edhe lëvizet vetëm kyçi i dorës, hidhet vetëm me kyçin e dorës dhe kjo është domethënë një lëvizje që është më të jep më shumë forcë, jep më shumë forcë dhe më shumë drejtim frisbee. Pritja ka dy lloje pritjes, është pritja që ti e mbërthen frisbee më në kap me një dorë e majtë, zakonisht varet dorë, një dorë që ndron poshtë frisbee dhe tjetra sipër. Kjo është një kapje domethënë që të favorizon ty që e ke të sigurt që e kap, por është edhe kapja tjetër, pastaj me një dorë që mund ta kapësh kështu. Kjo nuk është shumë e favorshme sepse bën nga forca e madhe, frisbee mund goditet me dorën dhe të kthejë rikoshet mbrapsht edhe të bjerë në tokë, që nuk është shumë e favorshme. Çfarë më mësoi që lojë më ka ndihmuar që të jem një person më i drejtë, më ka ndihmuar të jem një person më aktiv, të jem një person më i socializuar me njerëz, sepse të qenit në një sport të tillë ku luajnë meshkuj, femra dhe nuk ka dallim dhe moshë, mund të jesh edhe 60 vjeçar dhe të luash të sport. Për sa kohë ti je aftë dhe ditë të hedhësh një frisbee, sepse nëse ti nuk mund vraposh edhe nuk do vraposh, nuk është një problem shumë i madh vrapi. Kam ndihmuar që të njoh shumë njerëz të rinj që mund të krijojë edhe marrëdhënie të tjera më vonë, si marrëdhënie pune, po edhe marrëdhënie shoqërore. Ka vetëm një mënyrë që kampioni ynë të vazhdoj karrierën sportive në frisbee, dhe ajo është të respektojë marrveshjen e bërë me maman e tij për të ruajtur një rezultat lart në mësime. Dhe në fakt, Mateo është një nxënës me mesatare 10.0, por sigurisht këto rezultate nuk kanë kaluar pa një farë sakrifice. Për momentin pak vështirësia më e madhe janë problemet e maturës, pasi jam maturant në gjimnazin Petronin Luarasi dhe për mua është vërtet e vështirë që të jem pjesë edhe të shkoj dhe të bëj angazhimet e mia në shkollë, me kurse dhe çdo gjë tjetër që ndjek pas shkolle, dhe gjithashtu edhe me frisbee si sport që të jem në koherencë me të dyja. Ka qenë vërtet vit i vështirë pasi kalimi i pandemisë, kalimi i internetëve, pjesa që ishim të karantinuar në shtëpi, nuk na ka favorizuar jashtëzakonisht shumë për faktin se kemi vështirësi, kemi boshllëqet tona që duhen plotësuar me orë ekstra e shkolle. Disa sakrificat më dhashur mund të them kam bërë, ose më saktë, disa probleme që kam pasur gjatë tyre, që kam pasur gjatë tyre kohëve, ka qenë fakti që mami nuk ka qenë shumë dakord që unë do të shkoja që në frisbee dhe që vazhdoja vetë mësoja, pasi është mësuese vet dhe për këtë fakti ajo do doj që unë të jem më brenda me shkollën, që të filloj të mësoj akoma më shumë, që në fund fare të arrij ato rezultate që ajo pretendon, por sigurisht edhe unë i pretendoj. Nuk them që zihemi, po thjesht mami nuk është shumë dakord me këtë pjesë, është pak kundër. Për momentin, pastaj më ka thënë, pasi të marrësh provimet, je i lirë të bësh çfarë dosh, mund të fillosh në një punë, mund të vazhdosh ke frisbee, mund të shkosh edhe për ditë po të duash. Edhe pse pa një arbitër dhe me kujdesin më të madh për të mos dëmtuar kundërshtarin apo shkaktuar faull, kjo lojë nuk i hyn as pak në hak shpirtit të garës. Garë në sportin e frisbee do thosha që është një garë shumë e fortë, se cili ekip synon që të bëja të pikën, që të marrë fitoren dhe në fund fare të dalim nga fushat e frisbee të buzëqeshur me fitore, por gjithashtu është edhe një garë e drejtë. Qëllimi i frisbee është që secili ekip shënoj atë pikën dhe të marrë atë fitoren siç thash, dhe e shoh si një sport vërtet vështirë, pavarësisht faktit se mund të përfshihen femra dhe meshkujt brenda një loje, prapë është sport i vështirë, dhe ajo momenti që ti duhet të mbrosh dikë
mund duhet që okay, prisa po zbutet në këtë moment, sepse thon 10 sekonda pushim, por jo, aty bëhet lëmë intensive. Pasi personi që ka frisbin, gjithashtu edhe personi që do mbroj, duhet të jetë vërtet vigjilent momentin që ai që ka frisbin duhet di se ku ta pastroj në atë moment frisbin, që të jetë konciz në atë që bën dhe në momentin e fundit që shënohet pika. Emocionet e fitores janë vërtet forta, pasi ai është qëllimi I lojës që të fitosh në fund, I çfarë do lloj loje është qëllimi që të fitosh në fund. Emocionet e humbjes, të them të drejtën, nuk ndihen në këtë sport, pasi është sport që njerëzit vinë të luajnë për çeft, kënaqen dhe pavarësisht se ekipi që fiton ndjen atë gëzimin brenda, ekipi që humb ndjen një farë gëzimi që luaj ti. Po këtë sport nuk ndjen atë mërzitjen, atë dëshpërimin e humbjes. Ndoshta nganjëherë nga një anë kur humb unë si Mateo e shoh që momenti që kur humb unë bëhem më I fortë, sepse më ndihmon mua që gabimet që bëra që ekipi im të humbte, ti përmirësoj në ndeshjen e radhës. Por sot, kampioni ynë ka një sfidë më të madhe se thjesht fitojnë ndeshje të përjavshme, me tre skuadrat që numëron ky sport tashmë në Shqipëri. Dëshira për të krijuar një federatë dhe për ta bërë Ultimate Frisbee një sport popullor edhe në vendin tonë, është qëllimi për t'u arritur. Për sa I përket sfidës si ekip, sfida që kemi ne si ekip momentale është që ky si sport të njihet në Shqipërinë, të njihet nga të rinj dhe pse jo të futet në gjakrat e shqiptarëve si sport, pasi të dalim nga ajo rrjedha e sporteve që luhen në Shqipëri që është ato sportet klishe, po themi që është futbolli, basketbolli, voleybolli, ato sportet ku çdo prind dëshiron që fëmijën e vet ta shofi në ato sporte. Për mua do ishte shumë gallat që një prind të shifte fëmijën e dërgonte fëmijën e vet në një sport të tillë, të provonte sporte të reja.